Ministrja jashtme e Suedis, Maria Malmer Stenergard, u sulmua me domate e qep të kuqe gjatë debatit në kuvend mbi votën e Suedis për referendumin OKB-s për luftën Izrael. Politiko ka raportuar të njëjtën se aktivist pro-palestinez nisën të bërtisnin dhe të hidhnin perime në drejtim të ministres kur ajo përfundoi fjalimin mbi situatën në lindjen e mesme. Ministrja u ngrit nga karrigja dhe u nis të dilte nga salla ndërsa tre persona janë arrestuar për këtë incident. Duhet të jeni në gjendje të merrni pjesë në diskutimin e një debati pa hedhur gjëra, sidomos në sallën e Riksdag, që është dhoma e përfaqësuesve, ka deklaruar më pas shefja e diplomacisë suedeze. Kryeministri Ulf Kristersson ka kërkuar masa më të rrepta sigurie pas incidentit dhe kërkoi hetim se si janë futur perimet aty. Ndërkaq, sa i përket shpërthimeve dhe të shtënave me armë që ndodhen afërsi të ambasadave të Izraelit në Stockholm dhe Kopenhagen më herët këtë javë, shërbimi sekret i Suedisë njoftoi se Irani mund të ketë qenë i përfshirë në këto akte. Autoritetet vendase sqaruan se zgjedhja e shënjestrave dhe metodat çojnë tek Irani, por tha se janë më tepër supozime sesa njohuri. Të hënën në mbrëmje u qullua me armë në drejtim të ambasadës së Izraelit në Stockholm, por nuk pati të lënduar. Më pas dy shpërtime u raportuan afërsi të ambasadës së Izraelit në qendër të Kopenhagenit në mëngjesin e së mërkurës, por pa dëme në njerëz.